O, hajde një ma, zot. Po, sa ka gjo punë, zot. Po, zjarë e zah. Që të drumja hek, po, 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 që të drumja hek, e pas drum që të vend. Me di çka po të shka me bo allaj. O, zot një ma. Opa. E që është ka jetën është të punu. More. Sa pas ka bërë loge. Pas ka drona. Edhe me pas vetë qëta drona. Që dimër e kisha marrë. Sa ashtu kështu. Po du të me prej këto ditë. Vele. E kisha ndhe. Sobën atë sa në uma gjëna. O si djeve t'ja rep ku me vetë. Mas po me jep qëtë drona. Oh. Po isha ka një gazetë gjithë. Oh. Do të me shku me moni ka qëtë, ora. Në një që keq. Me hekë që tonë se. S'po ngrejtë e rënë kuka. O, Baciane! Vejno! Vejno! Po, jo mirë. A je ma mirë, do? Po, qysh jam. Po, qu pak, qu pak. Këtu se me qërati të ne, qu pak, në është të mos po të kalon. Po, për dhe jam, po, kalan, qysh je. Ti shu kje? Keq ja është vejno, po, po shakire, ku po të ven, ka zëmë vele. Po, vallahi, se di. Mirë jam, mirë, veç më su ban marak. Qysh më janë mirë, ka që sa ditë nuk je qu as pi, as pi veni s'ke lujt. As me hangër, as me pi, qu pak. Po, mirë, po, ani, ka të dal. Ai me të ngjit, të ngjet, si shpejt, atë tash ka të dal. Su ban marak. Po, qu më janë, qu, qu pak, që e dhonë era pi jashtë, se veç ratë nuk rri, dhe në, sa bjë fshe. Do më të mujtë veç ratë ne. Po, mëra mirë. Unë plakit është, që shto s'dihet, kur vjen e ma a qohet a s'qohet. Po, venon, po, që shto dhe po para me t'lia. E mujtë i smuja veç ratë ne. I dhesha bo qu pak, se nuk është mirë veç ratë me net. Edhe i më dhe ka pas shtirë, s'ka pas qef më të rëzu, po shka me po tash. Veç ti më su ban marak, se nëna bëhet mirë, pasha mu. Po që ato nuk u kam qef edhe ty më të baba kine se në nësë. Shka bëjnë veç vetën? Jo, po gjëri, s'lave, hajtë ti më s'ki gojde. 294, 294. Po, po, po shkoj në. Dul? Mm. Dul tash që është të vjen një qitë. Dul pak të e që pune. Pse më da, që të da punë të i kryqtë. Po ku jeni oj që jam odhe? Po shka më kini bo shtë të lëtë këtë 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 të që? Po vetë si në ma me qikë mo. Ane, ane, ane. Të knaqë. Ane, shumë mirë, po mirë, mirë. Ti qa bone? Po qa që vetë në qebre? Të me nunda, pe dhe ti. Po, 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 po. E, me a qitë rejtën të qyshe, me kryqë të pa punë ma që veç. Ti shka bone që? Që, unë qëtu në pi kafe. Pikën e se fos të bo. Mirë, ba, mirë, ba. Si kam ti qysh je? Mirë, mirë. A e lodhë, se? Jo, jo. A, a. Jo, më që s'lodhë që po më bën kafe. Më rëmë që ka përse. Te më të tua, te veç do të me kry ma shpejt, ma mund të pak shë. Ka të rëmë se, po, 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 do të ka punë, ti nuk ka veç... Nuk ka veç hajtë, të me gjithë një, që njërin sa të gjitha, ku të kësmet që ta krymë punën mirë, edhe fillojmë, këta ka dole, hajtë se e kryre të. Po, po, e krymë, inshallah, inshallah, e krymë me të mira, e se vëlla për në donë, por e po vymë, qa me ba? Ja, kush i ti, me të ishte porët, hajtë se bona dhe tu. Për që të më të më vytë, Nuk e ti, ti, vërtet shumë. Jo. Hajtë që ka dole. Se ti. Ej, sot e kry, ku kësmet. Po ti, atë kishe të bënë e drejtë në sene, në orë sa në në bukë mirë, se ja dha, dije që janë të punë, apo më rëshe, që, që një kimi, këtë, të, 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 Ku, se se pas e po. Është me, A, ti më vërma mërë kofe, Mm. shiko kime, Ja, ja, pa më se bëne se. gore. ja se pi. E, ka marrë qështu më dhe për veti. Qysh e duhen e pi. Po, po ti, Po, po, po. oh, ah, me tash të zëtë, se. Me të ishtë zuti me bo mirë që kjo punë, shumë isha gëzua. Bon, bon, ke bon, veç ka dole, Po s'm po priti, s'm po priti, S'm po qa me priti, pse, bo. a mos jeti jashta, Po jashtë as në nuk, ftohtë, as në shi. jashtë nuk jam, po kam të qejtë unë me bo me. Qashtu e kam menu, Po, po. e, inshallah, bëhet mirë, se diçka s'm po priti. A i ki pështjellë, a ki ndaj mirë? Po, krejt, Që është? krejt gati jam, Që krejt, ta krejt, ti, krejt, krejt, unë e marrë, a ki lonë të venit? Aty e kum lënë. Unë Veç që që e marrë edhe gati, këtu mos e kismet ki. e krymë që t'unë. Mos E e ki krymë. gali krejt i ki që aty, veç merri dhe edhe të fillov, Hajde, unë e hajde, baj kryj, drekën, Krymë, qu, qu, qu. priti, Mos e ban me të madhe, mos e ban me të madhe. Hajde se kryet kjo punë, këtë kismet për njës, mi e kina njës, edhe kam ma kry kjo madhe. Nga, po shkojë ne, në orsha për drejk vi, mos orsha haneu, mos më pritni, se ti e di ku jam. E di, e di, e di. Ha. E mirë, mirë, mirë. Hajde që është. Hajde. Hajde mirë mirë që. Inshallah ndihmon Zoti. Hajde po po edhe ju, hajde mos u mërzit. Hajde, jo, jo, mos i heq. Veç inshallah mirë vjen. Hajde priti, Qa hajde ja unë i pres? kry. Çap. Inshallah, inshallah. Veç, Jo, me janë, jo. Nga mua, veç po na vi. ti je e fort. Po, po. Po, ma mirë është, ma mirë është më qu pak, mi losët, me hangër një kafshat buk, se valloj që është orot, s'u po qasën. Si po dal jashtë në bërë, mirë në mend të te. Po do të mi ngut, punë mi kry më shpejt, veç më orë të ti më qy qyshi. O, më e bire jam. Po na të e vy, qatë punë që ta banë pane me nirë. Mos thujnë haki, s'patën konë me lanë për mas. Bane me faqe të botë, mos këqyr veç mu bo për veti. Lak mi qarë, mi lak mu veç për veti. Kujtuhet smutin, kujtuhet fukaron, kujtuhet jetimin, qaja që të ndri djali jem. Oj, nanë, unë me këto fjalë jam rrit. Edhe era me të lija, Po dhe ti gjithmonë më keni thonë kështu. Po kur nuk ka ardhë dikush, me thonë vëllai që gjë Liushën a ka bo. S'ka bo vakia, po nuk kam, nuk, nuk kam me bo vakia s'kon. Unë për juve jam të menu. Rahmetlia shkojnë ala, po ti që u bëme e fort, se shka bëjtë anë në veç vetë këtu. Po, Zoti s'len vetë, hajt ti më shti hole. Pa ta qel një derë tjetër nuk ta mshel këta. Shyqyr je rritë e je drejtu tash veç këqyr punën tane, jetën tane, nana bëhet ma mirë, mirë, po mos bëhet që krejt shokë që kanë metën. Uha, ama e birë, e di, e di që kurrë s'na ke pru probleme, as sherr, po edhe natë kena nejtë gati, edhe tash nana po të thotë që qashtu, shka të punon, punon me nder, me faqe të bardhë, në të thojnë lumtë ata që e lanë këtë djarë për, për mas. Çka e po? Hajde, jam se. Ma mirë jam, ma mirë. Mhm. Hey! Ku je, bre? Po, miq. A je, qysh je? Si? Pasha Zotin ty erdha me, me të lypë. A je mirë, qysh je? Mirë dhe miq, mirë. Qa keni bu? Mirë, valla dhe miq, që të kesh hina pak e poshtë nëmën. Po? Kesh të punu të bërë të Aha. E ka prish shpinë e vjetër, një plimë që ka bo në gjithë që atë, e ka prish e i kishin me do druna, do bërllok, do lloq. E s'kish pas s'ka ti ngrati, Erdha të mos është e shpia dhe e poshtë nëmën se o pa qërë diçka. E, mirë, unë për ty. E, po, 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 budalla që je. Pse Po, dhe pse miq? bre, pse bre me mizën shkon punën, atje në përhallkje shkon qyshe e mo, qyre? Ha, a s'pe sheh vetin, a? A s'po dhimet pak vetin e rinia jote? Valla dhe miq po më dhimet, po s'po kam çka me bo. Po do të me hangër, Jo, kisha me po bo. do të me pi. Jo, vallahi kisha me bo, po s'po do. A po do? Valla Ma dhe miq, mirë, sa po tham. unë A kur po po nga më në mu, jo, po. kur kësi punë mos i me punu. Po, ki më konë zotni. Qëra mërë miqe? Merë mërë pak lakmi, ha? Ja, valla, A dhe më që këto dur 5 kila që kanë që kurriq. Ja, valla gjithmonë të mos lakmi se Edhe? gjithmonë mirë i sa kam po pedant, dy qyq, kur. A, të utna. A, po, a, nga, që të mundësi i ki dhe ti. Se, po në anin plaka. Ja, rotë. Nga. valla. Sa shko me që, në t'i boni për tesha. Edhe ti, s'ki me punu më ranë kur. Kur, më heq, ty, kitë katunit, o, nuk Miq, punoj po më po si do të me punë. hangër me pi dhe dikon. O, ki me hongër, ki me pije, ki me konë zotni, ton jetën e ka, kanë me ta marrë lakmi njerëz. Ngam pak mue, unë se migji yti, po kam qef me ta pru ka veti, apo me rrvesh ajo. Qysh o miq. Ngam qef, shumë punë e letë. E lanë që atë i ke bohë ashtu që të ka zeke. Qysh që më ka ceke? Po dhe, Kur që s'më ka ceke? se e njëjtë diçka të ka zeke. Jo, mbri s'më ka ceke, kur gjo, po unë do borna jem t'i bome, e tana i thash që aty i ki palut, merri për m'ja qu një grusë, që për të në të qa. Për që ato, pse çka më theke Po, baba? se pas na pa të vonë, as një herë që ashtu. S'më Se ki i po, lanë që. po unë e di be çka jam e çka baj. Ti, qysh për dhe me qitë kafët edhe unë e di që ato sene mi po. Ti i këshyr punët e tua, dhe unë i këshyri punët e mia, e kështu shkon puna, çka po menon ti? Ani në mani, po lane mos i qëtë, jam me juve. Ta na thash nështë ma mirë i shkon me ditë edhe unë. Unë ka Po s'ki çka e din çka jam se që ato Kisha bona, një që ato mu diçka. ane, në i lanë. Po ani, kur të vjetrona one, të të kallëzoj ty, e të të mësohet, tana ti mësohesh. Unë ja për një herë nuk ka nevojë, se ti je e ri, nuk i di që ban, Mm. e unë i di ma mirë. Sa Për e që? babën peshe, ta në ditën, si po den, sa ba mos po vjen. Po dhaj ka punë të veta me dale, me takohet me dikan qëto katuni, nga me këshitje, me... Veç peshe që pi jep diçka e të në mu, s'pe di hiq. Po, po të tham që barna, barna për një Ane, e ane. grua një katunari që tu tha diçka tha se shto mujten, tha pja ban, thash pja ban, thash i kum bo gati, merri dhe shka. E tash ti na pe bona drekën, po hona i natë mirë, më sort. Na ona bok, ti i ban të punë tua, unë të mija, të shtë shkon puna. Mm. Jo, s'o kurkush. Sonte. Ta japën një parë e këti është një gjë. Rrok, nuk ka e mollë. S'ki nevojë me kqyrë çka është, veç ke me shku me qu me një farë katuni që atje, kallëzoj ne krejt, ke me thirë tuk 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 dere, edhe veç ke me ja dhonë dorë, qe që to thyrë, më ka qu mixha, edhe kthehesh në prap, dur në xhepa, edhe t'jap do pare, edhe ki jetën tonë, po heq më këtë në punëve të hamamit, po le, por zëtë se edhe thyrën ma morë, po më thujnë gjinja që rajt janë i vllavit tonë, që, hej, nga muve, se ke më konë zotni, a u bu, edhe heq më shumë të aja, atje me ja prish vina kur ku thohet, heq, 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 haj, hej, nga muve, nga muve, haj, nga prej syndit, Qështu me ja bo, ke më konë zotni, edhe ke me pas edhe nonës minimu, edhe vetit edhe keve. A o kry? me bo në atë O, hiq kur gjo. Ta jap një farë senu në të kallëzova, është e vështirë. Nuk ka e madhe, është në xhep. Krup, kur shkojsh te filani, ta jap adresën, ke me thirr, del ajo, veç ke me thonë, me thonë, që e mixha që to ta dha, po ke me shku në 12 natës. A o kry? Ti s'tutesh ti e trim, Jo, ke me po, shku, s'tutesh. as s'tutesh pi qenve, as tutesh që po del dikush për natën, Ti, unë e të një ty, ti e jo që je punëtor i madh, po tash s'ka ma punë fizike për ty, ma araj kjo ma vetë, ti ma ki me punu për mi, Mi gjëna. hajtë ta pafsha hajrin, nga, ja që tash, hin lojë, he. Po po si arep. Le me çfarë arife ta ma, nga kësha ka po hajrin ati, ja më, ej, ej, a ma mirë tani jetën të që të bishlu, edhe xhepin plot, Lart mëre me bërë, hec, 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 shkon drejt të tish, hec. Kush puna mos ka thonë kohë. Ani mi. E, E kur të kur të të marrë hec, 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 se me tire dikur ma vonë, hec, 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 hec se bëjmë llaf kështu, se s'më po të shoh, që shka e bon, zran, Ta bash të si më lashtë. hec. Hej, hej, me goj hopun, voka. Këshiri më ta druna, dreqi për më kam bojë. E more zoti ma, isholla i një më zoti e ban diçka, e porën e porë që ta moni krejt e qpika me rregullue. Krejt ka me ndryshue, me këta druna mi jekë që tu më se tu më su më kam pasu pisha me sy. Isholla krejt ka tu më kanë me morë lakmi që shka me ndryshu. Veç isholla do zoti që shka ka nisi shkon puna. Si jo more zduruan kështu sanët. Çfarë? Oj, gru, Qa klima i shkajt e gjumë me dure me shkajt, shko më, shko më. Valla, a i dha? Erdha, po. Ti shka ka pishë ta druna më kanë bo tullus. Po, ka e. Shumë nervoz jem bo. Po, mirë e ki edhe mu më kanë orë që tu. Po në hetë që ky punë, që ky biznes, po. këtë kismet po ta rregulloj me jetën e shpijën e krejt. Krejt, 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 se jam ja laju. Po që, Hiq, hiq ma lartë që, kesh, kesh shujtë më duhet e gjeta një, me në animu. Po? E di kanë, Ha? Mastrije, Oh, djalin e vllavit. Sa mirë. O, gjërnaj nga oti, po më dhimet, oj, gru. E por sa ti shkon të vrish një farë shpije të vjetër. Po. E ti shbo me krye, me dure, me ka, me lësh, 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 gjërnaj zotit. O, më zot, thash, ja ky do të me pranu, ja kush. Se, Oh, lak moj, oh, po duhet. I thash, qysh ka i thash? Se po na rin qika. I thash, Qika pa nga mbas drejt, është punë e lehtë. Apo do thash mu bo zotni që kërone? Po. Thash kemi mori parë sene, kemi ja qu njoni të shpia, kemi edhe unë dërë, edhe u kryve, thash unë e të paguj, ta pare, thash e që këtën e punëve të këqija. Ne arë bëdhëm kështë kështë janë, unë e punoj këtu, janë e punoj këtu. Po dikura tha, ane bre, ane tha, unë tha, ty miq, tha të kam, tha, tha unë po të shoh që ti si zotnia, dhe, thash qa ashtu, thash veç, sa punë, shumë e lehtë. E merr, ja qënë, vjen, ti ja parët, ku, e më duket që e nesë mirë, ha. Oh, Hec, hec, hec. Zot, zot. Hec, ti, hec, hec. Shu se bash po gëzuna, veç to ta i, veç to. O, zot. Po qysh më në gëzësh, qysh në gëzësh, ko punë e ku më gëzu. Tamam, po, Pasha po, zoti po, mirë e kia. Edhe këto Mirë. dy. O, që, që, i. Mirë e ki pasha Hiq mos, hiq ka dalë. Oh, inshallah hec pak që kjo. Edhe ka me hec këtë kismet. Edhe pare me, ta marrë këtë shpije, ta lype, ta nejpe, ta nej që këta bërë. Le të ma marrin vetë ta din këshia, kush jam unë, ha? Sonte, e provojmë këtë kismet. Puh. Oj, no. Non, Oj, bebi. Qu fije doj, qu se ta prunë doj. Oh, ah. Qu, Po, në, po, që tash. Qu. Qu, qu, Ora, me. qu ka da. U, pak si në së vetë. O, mashallah, e s'po më jam. O, bje. Në ta veç. O, bash. Në me pi pak O, ujë. bash mirë, ja ke më që ke pas. O, bash. As që pas po më kemë. Fije ka da, fije, fije. S'kam pje gusht. S'ki pa e no, që të me të vesh vend shpe. Oh. Pa edhe për qef nuk rrinë, në, o, birë. S'ki shka me bojnë, më. E, jo. Nejta para dite, e thash, po po të të me punu. Me dalë pak me gjanë ose, e t'ja pas po kena dhe shka me hangër. Unë e thash, o, birë, me dorë, birë. Edhe drutë ishin afru. Unë sa të mundesh, nëse me të viti, që ata që ta punën, punu me njerëz, me halal. Po me rëndësi ti më kanë mirë, no. Se tjerat ketë bon, unë jam i ri. Këtë i bëj. Kismet me emën të Zotit, të në të mirat e Zotit këmi bon. Vesh ti le t'jesh mirë. Se për tjerat ketë bon. Ish, Ai na ne ka shku rëskin hala pa ona. E ti mos u bë marak për këtë punë. Veç bën ma mirë ti. Ha diçka se as unë nuk je të pi. A peshe, O, po, be, po. s'më po qa vallaj vëna që shtë. Po jo, be, bire, di që se nuk shë, po. S'pas në shumë me bo. Të në ditë më të shpia. A je të mujt, a si të mujt. Që, për një bardak kuj, s'ka pos kush as mu të afru. E, po. Shka me bo, bire. Shyqyr që të kam ty, ti tash më këqyrë. Po me në po, shyqyr që jam unë, unë, po shyqyr unë që të kam tyje. Se nuk e kam kërkon tjetër këtë përveç teje. O, be, bire, po. Lon, po që unë e pindroj që të teshe sa hora, sa jam bërë karat këtë ua që jam bërë sët. Dhe të punu dhe i po dhe të... Ani be djali e mani, tesha ti kjenë sa na ka ty ti kum falu, ti kum gjonë. Ani, po që unë sa hora unë e pjeveshi edhe... Uh, Dhe ta na vijë, no. ani, ani. Shyqyr që je. Uh, Vallahi se di shka të kujtu ky, veç s'jam mirë, jo. Ej, a po se dole? Ma ti hiqe, po Qysh je? ftoftë, A, po, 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 s'ki faj. Mardhin. No, ani që, e di që është, po, ma mirë se me shku me punu, qysh ki punu ti me ndoqe, nëse se no, nga, që Pa faj, hiqe, pa hiqe. ama nga mirë, Hajde. që e një liqe, që me marrë që thamë, që me shku katër në tjekën të vesh. Po, Te dera shkollës katunit, të pret dikush. Ajo aty të prit. Si të prish e sheh se s'ka tjetër veç ai. Edhe të që se jam në Benitez, unë ka thonë qëto me ta. Ty. a me vetë për emra, me Që, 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 mos jena ne, mos jena ne. Veç ke me thonë, që që to, edhe ai t'jep do pore e ti mi bje mu. A o kry? Mirë me poru da? Po ai t'jep ty, ti mi bje mu. A o kry? A më ne kry që thonë? Po, më mirë, mos ta Qa më është që, super, edhe kjo që e vesh mirë. Qa në fund, rrobë. Hajde, që ta kryme ti, kur të vish, ha shumë një të, hajde, që ka të, vish, mos e zgat më shumë. Ec, ec. Shumë ishe për të këtë më pa mirë. Ec, ec ti, ec. Ue, ko që bo? E, jo. Jo, jo, ti, shi, e i mirë. Që vëllai i mirë ti? Po jo, dhe. Jo, me ka pak që shtë. Ta dhe pas ke dalë pak në punë këtë. Dhe ula pak që shtë da punë. Jo që shine, e një mirë kej. Mirë, vëllai bërë mirë, a, të kejnë që është. Ingjë që shoh. O, ma mirë. Vëlla, A, e sot Ingjja. e mujtë heq, më duket. Sot të mujtë e vëlla, po e lash rotë të shtëpia që atë. Sa po bënë të bo, grejna, çka me bo? Sot të mujtë e vëlla, po. Si çka me bo? Po, dhe, po. E ti qa doli, si po më të dhe te, kemi i tash kitë. Derë të Po, dy. Kja qëto? Sa në ora, sa të punu ka pak, së më së për një dore. Po do të ka pak, çka me bo? Sa mos me nejt, që nuk do të Në mos mi që me humër, e me pije, po do të me punu ka pak, se vëllojës, ti di që na vesh në dënë, edhe në mos po koku me dole, edhe qërat, çka me bo? A doli për që e pa të viti bo, më nëjsa. Jo vëlloj e thash, ku mi thonë diçka migjës, Po, jam në net e kam për migjën, po, a pa thje sa ora mos fitosh. po, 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 so këtë bë, si dush. Lema mund të në një bobës. Ja vëlloj, ja, s'moj, veç, veç migjës sot. E kam më manet që veç migjës më thonë. Po anë se e pritjo në që të na bërë, Po jo, ajde i një nalt. Pina ka një qaj, ta më bo pa vjen dhe që atare. Hajde, Ashtu e hajde. kon larga? Valla, dojë, do punë, s'ka zaj. Po s'besoj që vënë ju, se më ti ka dojë. Hajde, hajde. Po sa se shko vëlloj se më thonë dhe vëlloj, po anë. O Ingjë, që që Ingjë? Që mirë te, qa, qka mune? Hajde. Që A vjen? je lodha? Jo be Ingjë, jo, po lodhë, jo, lodhë djali i ri, po. Që është ta poshtë e nalt, poshtë e nalt. Te shpia, nona kështë është? Po, be Ingjë, nona jo, fort mirë, sa të mujtë diçka heq, rohë që është e lash. Nuk e di, nuk o të mujtë heq diçka. Jo, a? Jo, Po mos u ban marak e inje se e moti qështu e kom. Gjithë, po që sot, a, inshallah ban ma mirë, s'po di qa me thonë. se Ja, no, me Qështu inje. vëlloj e kon mati, mos u ban marak. Matja, mo që se unë e ka lodhë shumë, nuk po mundet veç rohë për, nuk po mundet as më qu. Jo, a? Jo, jo, valla, po... Unë të thash mos o mingja këto më vyti diçka, po... Jo, Ashtu mingja- zvanot. Migja ka dalë mati, ka dalë. Dhe të kthehet qysh do, dhe shprete, rina, dhe shka Jo, do. valla, me ne nuk kam fort vak, po... Ja, po më një amanet mingjës, Po, po mos i një që të ja jepni, edhe i kallzoni që, që jam konë. po, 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 po. Që ja jep mingjës si të pore, E, mirë, mirë, mirë. dhe thoj që e kryta punën. Mirë, ja ke bo, mirë. Po e Ja, ja. normal, normal, Ja, ja. për mua më ka thonë diçka, po... Së di. Çka të ka thonë? Ka thonë që e krye punën edhe të paguj. Të paguj? Qështu jam... Jo, inqës ti këto e ki borx, a e din? Që Baba jët, baba jët ne ka pos borx. Këto ti s'ki kur gja këto, heq? Ja, ja. Qysh dush ti, edhe fol me miqin apet, po s'ka kur gja për ty, ja. Ja, miq. Jo lloj miqja më ka thonë që të zem, po... Unë e vija pes ku gjë miqja. Ane, kur t'je miqja hajde, po ti si di apet isha jo. Po, për cilin. Për cele, për cele, hajde. Një me basre me vej diçka që ke puna e që ty në pore. Se baba me nanën janë të pështje diçka, po se di e çka. O... Pra më ka thirë miqja, Mm. 12 natës. E më tha me shku dikon, me një farkatoni, e me, Mm. me qu diçka. Mm. Aty te aja shkolla e shkon të më priti njeri. E unë ja qova ato shumë edhe miqja, edhe ajo më dha që të pare. Shka ka pas, te ka pas, nuk e di. Se den që ka bosa. Jo, lloj se di. Edhe as më ka interesu me ditë, se mi gjam tha qove, qove, edhe qova, po. E normal mi gjam ka thonë që të paguj, mos shko me punu në për hallk, në për ase me shku në për katon, se dhe ke punë vje marrë, ka po thojnë një për të po punon. Unë thash kishe ma mirë për mi gjën me punu, po. Që? Jo, është i gjithë këtë farët. Më ngu mu Le babën ti, ma mirë këshyri punët e tua. Qashtu, qysh ke punu dhe sa qashtu. O i Valbon, më ka thonë bëdjava, lakmia e korit burrën. E dhe herë, të shëmigjën të isha treja, kur pa prek punë me dorë, e unë u këputa çdo ditë, çdo natë të punu, edhe kur gjo heq. Po, ku dje migja një herë, vi, fuli me to një herë, shumë po thotë. Ane, ane, hajt pra. Hajt, Hajt, Valbon. thonë ingjës. Vë, migja, këtu i ja. A erdha? E, mo, bën mirë bone, ngam, se kështu qune, e, apo më përqell dhe të dera. Po, me migja. Hajtë rreqet, inqe, mirë kush e këtë kismet, mos e ban marak, se ban ma mirë. Hajtë se që ky ftoft që të ka përqell, ti e merr vetin. Hajt, hajt mos e mërzit, se ne të më përqell djali dhe që atje. E no, me përcjellë migja së orë. Hajt, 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 hajt. E, që që që, që të poshë e gjateta, ngam, a e kryte punën? Po, migja. A e zërë? Jo, më ta. A e po, a mos të ka përqell në kush? Ja, se kështë është ka një, pa i E, ka po qashtu, më po qashtu. migja. E, tash jam aty. Po. Që shkon porët? O, ja kom thonë ingjës vëlloj, e kesh të shtëpia jote, Që shkon thonë jo ingjës? tyve, kesh bile, Ti, a, a fole me mua me ingjën? po i kesh unë na bërë, shkon Valbona, pa hajde mrena, hajde hina mrena, shkon ingja dhe... Ani, ngam. Që si unë ja pas qëllon të tëra mumi apo, apo një. Ani, Edhe ngam. Shko ta shtëpi, po shoh pak se son tapet e, ki me shumë në një shtëpi tjetër. Ja, Njëjtën migja, punë, çashtu ja, ki me. migja, Se ne kesh atë të ingja ku ja dhash porët, ajo nuk Po. ma dha asnjë. Edhe bele bele, dishëm tha, ingja tha, po bëza na ka bërë zhneve, edhe asnjë cent s'ma dha. Pa lebe por zoti, lebe hiç soj. Ku ku aty ku po marrësh punë me me pjol grave. O ti djol. A ke fol me mu? Me Po, mu me me unë po, me ta po. kry këtë punë, ngam, po ngam mirë. Sot, sonte, kemi shku apet me një shtëpi tjetër. Çështu kemi kry punën, kur të vesh ta paguaj edhe për ato edhe për ato. Çka të Po, do? migjo vapore nuk nuk punoj. Ani për shko, ngarko e shpraz atje, e, e prish shtëpia, e, e boj drun, e shkon na para ora, po na punë të rana, bro. Më s'po do më konë zotni, shko atje, bro. Ej, po Jo, çfarë be, po po mi, na gjëra, po moron du- vesh bre një herë, a thash bre se ki më konë zotni, bre se po më nina i kush. Nga mirë, sonte, njëjtën punë, ke me shku, pap, pap, ja merr porën, vjen me më jep mu, unë ti paguaj edhe për ato edhe për ato. Çka ka të keqe këtu, ma bre, ma bre se po më dhimesh bre të të po, të, të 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 që shka e bon bre, plus se ki nonën e smë të shtëpia, po po do me një mua, s'po do me një mua. Vëlloj që që i hotri nonës, E po qa qa o të nonës e punë e lehtë ngam të mu, se kina me ha që ma, e, kjo punë ka me shku tu shpeshtu. Njëra aty, njëra aty, e, dikura kemi me orë ka 4-5 vena, edhe unë, tu, qap, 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 qap për se cilën. Keq kemi hek, ngam të mu. porët mu t'i prutyje, se ingjës m'ja dhënë apet, apet s'mja pa, apet sot bobët i Qashtu, ko bërë. qashtu, qashtu, qashtu. Porët me e mu, unë të paguj ty. A u kry? Ani miq. Hec, hec, hec sa po fshahen, hec. E mos o bo marak për atu, hec. Hec ti ka shpia jo të e shimit ana. Vijun e ka ti, apo nin? Qa po dalla. Po di kujt vallahi, gjona më minimu. Unë e luti, thëm, hajde një punë të letë, tap, tap, i shka ne qanë, vjen mi jep, edhe porë si zotni, që ja, ala ne s'më ne kështu. Pa, po i po dikujt, po dikujt që si një më zoti, a unë minimu? Ja, po dalla i keq. Ja, shka shpraz atje e ngarkë. Ty, Po s'ka faj, be, po. Hajt, hajt. Hajt se mësuet, hajt se mësuet. Hajt se mirë o nis, mirë o nis. O birë, apo më kallzon çka ke migje? Po ku gjoj no, ku gjoj do punë qështu, më ka thonë, me shku m'ja kry do punë qështu. Te një shok i vetë, i kish pas me me fshinje, me hek do druma, do sene, më tha, po shkoj m'ja kry të na, do të me shku me punu ka pak qështu. Se ku gjoj, e? Jo, se diti, ku shkove s'diti mu kthy, unë që tu meta hun gjasa ne as ne, po vallaj më duket edhe hun që kisha pas me qështu të të prit tyje. Roma? Po dhe, A, po i no, vallaj dhe në më kështë ne, që, që to mërzet që më s'më rrike, edhe o lulla të ditën, edhe dolën katon, edhe u nalëm te dogonja e aprimit. I na nomë që atë, kur pishaj që kom këtë katunit të lujt, atë, Me që letra, me që sen, dash hajtë unë për ime të të po luj. Ta na mund me, me metëm. Dikura o vanova unë e poshtë, po, çka me po? Po atyne letrave, atyne seneve, loja natës nuk o e mirë hiq. As mos më shko me kërkon dije që po më lash fill vet o bir. Po e na, po, edhe unë po mërzitem me shpi. Veç në punë shpi, dhash hajtë mos e ishin dolë kejnë që që një të të që kam këtë katonarë. Ani për bir, ani, edhe dalja ka kohën e vet, del ditën, sheh dikush ka po shkon, a shka po bën, a shka po punon, a, e jo natën me dal me bo sabah gati, pa ardhë në shpi tane, po e di që shumë ke lanën. E di vëllai në. Po mos e thash hajt nuk vanova shumë e dola, s'ma mërë me në unë që po rrika shumë, se më s'jam sufert me dal. Po ata, hajde, hajde, hajde dhe pak, hajde dhe pak, se më shleshin e nëmë, se jetë s'po del, le nuk po qu me ty e kur, shka po me ty pisi ka tek baba veç, më pun, më pun, më pun, kur nuk po qu me kur s'po rrë me neve, meta ta në me ta. Ah, mëre bir, ah, mëre bir. Wallahi nuk është puna mirë që po dalësh e po hecish. Po i nëmë, hajde se kum do një herë së bo nomi, po ma herët më kështë e mingja. Po? Mi ka du që ja kum kry punën në ne, e mi dha i do pora që i e ndrejq ato pa burre që e pastrova që ato, mi dha do pore mi a que, nuk i shkon aty. Po i shkon veç Valbonja me ingjën, e hina mrena, dhash pisha pak, se në më të s'na kom. Shka thaj ke i ingjë? Vallaj dhe i, no, veti për ty, e ajo ma mirë, po, një fjallë ma tha që ka gjam djegi. Edhe më edhe randë, ka gjë si shumë. Pse shka tha? E, me no. Hajde fol, shka të tha? Edhe unë po duhet me ditën, shka të pas ka thonë? Po e no, tha, po vallaj maran, s'ko kush ka bëllë ranë merë. Pa baba e, tha na ko bësh, tha neve, që sa? Qysh? Çfarë burë që kena në aty, vej në? Oh, djali jem, të kom thonë mos u merr me këto punë se ti bile bile i ri je s'din kur gja hiq. Jo me në në qëto vjeti bana, kur nuk e kom një babën të thonë kena bësh, dikojna. E po, Kena met pa hangër e pa pi, ka po vakia një herë, e vesh mos me met dikojna bësh, mos me bo kërkush me gisht. jo E më qu, vallahi. India me thonë ashtu, po të ranë me vëllai. Ja dhe mu po më marrë të rënë, s'po ma ban smuja sa fjalët e qështu. Mos u del be birë për shtëpisë qështu. Del bane një punë qysh duhet edhe ktheu në shtëpi tone. Jo te migja, jo te shoqënia, trusu në shtëpi tone rri, atë kom thonë. Mërë mu mi kipi me qysh harrova me vetë Mingjën. Mi thonë çfarë pore ju kena bësh në juve? Li, li, se këto punë janë të rana, hiq mos e vetë migjën, as kërkon, as mos shko, as mos këqyrë punën tonë, djali jem. Ma paç hatrën, veç këqyrë punët e tua. Ani më lënë po nashti sonte, pak ma herët, nuk vanona shumë. Pak ma herët, unë thirri Agroni, i shkon Selimi, i shkon ai mjeftori Migjës Ramez. Ishin kon kejt atë, atë më thana po vje edhe sonte pak me lujt. Aha. Po shkoj edhe sonte pak, nuk vanona shumë. Sa ora me kthena? Shko, shko, veç mos u vano lum djali, se unë e menën të te e kam. Jo më në, sa me të di që në së ndorë korë, po mos e po më thirrën që shto, rreti këto, me sa ora kthena. Jo, Që po shkoj edhe ma herët, e vi unë. Jo, po, nona rri, rri, s'kam shka me bo, po. S'po më knaqë. Nuk vanona i nëmë. Ani djali jem, ani, inshallah, nuk të hajri që shkon. E, Se atë për shë s'ko shka më punë, mos i ka ro pishmën, ha? Po i vallaj këtë bëdalë se punë më të letë, më më s'ki kujtë. Ja, po për prasë të pak, shka më po. Hu, që, hajde, a mu i, qysh i? Në të qika. Se nona, ku po shka, ku po shka. Hajde, më e ty nonën që të gjithë dinore, të e më gjithë një përbunë nonë, po ti të vru me një kafe, qështu diçka. Që, njejtë, qysh i ki qutaj edhe të ky. Që lomën, ja merr porët mi vje mu, porët mi vje mu. O kry, U kry mi. hajde, hajde të na e kry me qysh. Shkoj se po shkoj si shtëpi. Ka do një kështu më s'janë e kuq. Hec. Sa mirë që paske dalë i kunat. Oh, ha. Kum dalë vëllai me gjithë shpirti kum dalën. A s'je ma mirë e qa? Po jo vëllahi veç më rraplloi diçka në krye dhe tham pa dalën një herë te kjo kunat me po. Po mirë. Edhe me ja një do fjalë tyve me lënë. Pse, çfarë fjale kunat? A, çfarë fjale, e din ti? Jo, nuk zova ti ke dalë, ti të mja një do fjalë. Çfarë fjalë? Po, po, erdh djali, oj non, oj non. Lum nona kallzom drejt, thash, he be bir shaki. Keshta të ingje, tham, tha, kini borxh. Ti s'e din se baba juj ka borxh te na. Po mirë bre Inxhe, ti a s'e din hiç që na keni borxha? Ti e di që burri yt s'ka punue, ka nejt ratë, djali yt o kon i vogël. Na ju kena mojtën me krejt, me mielle, me sheqere, me çka ka pas nevojë, na ju kena mojt krejt. Po, Po, ato nuk njihen për, për borxh. Borxh kur t'i marrën pare, e kur dush me thush te që kaq kini punë, të na me na i kthy. Ama borxh çka na ke pru një miell e një sheqer, ato nuk Unë nuk jem t'i një borxh ato kunat. A e burrat e di shumë ma mirë se edhe pare burri yt na ka borxh. Ato s'i njeh edhe une. Ka dek e ka shku nuk jam tu dit që ka pas burri jem borxhe po s'u kon dasht me ja shti në kry djalit. Djalit, po djali duhet me dit, duhet me dit se borxhi duhet mu la oj kunat. Ani borxhi nuk kon dasht të na ta burrat me me drejtu e jo ti e une. Po une. E fëmijës tu rrit me je thon na ki borxh. Po unë i thash mori se ai më tha m'i dha do pare tha mue a mi se unë s'un ja dhash se borxh m'i ka e. Ani, ani, mirë, mirë ke bo, por të s'u kon dasht me to mi bo ato fjalë, u kon dasht me prit burrin tanë, kur të vjen e mi thonë mo ti qështu qështu ke djali, po s'un ja dhash, valla, po ja, mm. mi ashti xhekrat djalit mi thonë, ki borxh, ki borxh, hajt, Ti s'i din këto punë që shkojnë? Po s'i din dhe djali, po unë i thash dhe ta di djali, e kush me la atë borxh, kush po menon me la? Kush po menon me la atë borxh? Me lajna na, sa t'jam me shpirt, unë si thujnë hala s'kom vdekve, ai në të vjen burri yt, e në të thot që kaq i ki pasha mixhën, e jo ti me dalë me thonë asa atina. Ani të vjen edhe ai i thot, edhe drejtohet kjo punë, ti, ti le që ke e smut, po, po ke bo ma mirë për ma më përlo. Vallahi, Po. veni peshë më çojke kur e nita djalin qështu Po, dhe se i mësu hazër gjithë me të dhonën, për që ato të ka ardhe rëndë shumë kjo. Po be po, hani, hani. Qysh kena hangër na hazër ishalla dhe ju hanin hazër. Jo, jo, na, tana të mirat i kam shyqyr pi Zotit. Hiç s'e kam dert këtë punë. Si jam ma mirë jam. Po po, tash Zoti krejtve njëjtë ishalla s'na ban. E, po ishalla. Bile dikush në t'jetë mirë, po. Qa jam ka çu peshë. E se vëlla s'po muj as me nejtën bile. Jo, vëlla, u gëzova që ke ardhë me nejtë, ti jo. paske ardhë mu përlave. Jo, jo, vëlla. Me, me, pare, me të pare tane më dalë punë, nuk po di që di Hiq mos ki gajle, se nuk del, pale se ka cilët e nuk del punë, hiq mos ki gajle. Jo, ishalla. Ah. Po rri? Ja, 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 me qëtë ftyrë pofsha, se me fmi s'u kon dasht me bo llaf. Me qëtë sy pofsha dhe unë ty se dhe ti boll, boll je, valla, shimene. Oj. A e mirë që që A paske dalë pak, a? Dola pak. Ani boll mirë paske bo. A pite për një një kope me nëllë? Jo, jo, s'është e gajle. Jo, jo. Eci më mirë po eci. Ani, ani. E, kope. Jo, po si shkon. Si shita të të kope, e Irene. Më habit. Hadi. Mashallah, që ti një ke morë dhe orë i se i pune, ha? Sa ora Allah, që, edhe e kum dit, ha? Po që ato të ku morën e ty, që dhe marrë të hujnë, ma mirë me vëlla e marrë temen, ha? Më knaqja, më knaqja, të nditën po rri për ne, të shpia së Ngam, ka me qëto. Tash, kemi shku këtë tjetër ka, me një katun tjetër, ju anej. Shko. Din, a të din ku e sakë? Hec, hec. Qashtu njejt, me krye punën, ka dole. Merri polet edhe, shimi të na ma dhunë. Hec, hec, më shumë këshërë. More hec, më thëmë. Veç e këndosh me ardhë, ha? Ku më di që e ka pa punë. Po miq. Hajde marrë mo. Se e A kryte punën? E kryte miq, po. A i more porët? Po. Qashtë e? Hajde, hajde se shimi. Po miq, miq. Shimi ma vonë, ma vonë, hajde. Fali, po. O djallë, je lodhë shumë, a? Unë jam dejvë, në. E, more bir. gjumë qëtu. E, more bir, kur po të thotë nëna, ma mirë puno qëtu ditën, se sa më shku, edhe të kom thonë, mos shko be mas migjës me punu. Më çoj migja në filan vend, më çoj migja në filan vend. Rre bre në shpi, ma mirë po lypi, e shtri dorën e lypi, e nuk shkoj mas tina. Po pse më në unë, pa e migja si vend babës. E ty i bajnë po se mund po keq mund e sen. Hera mra mo që të shoh të shku mas tina me punu. E no, ane, për me pak keq e natën, e po jes pak pa gjumë. Po ma mirë po punoj natën e po punoj si zotni, se me doli më këput aty në për, në për katone në të shpanjeri aty të më thirë, hajde qëta e, jo ka përqëto, jo s'ka përqëto, jo këtë lloq, kështu bile ma mirë po punoj me, me migjën tem edhe ma lehtë. Në gojën e nënën tone, ma mirë fukara e me zemër të bardhë, se sa mu bo me pas diçka ma shumë e me faqe të zezë. Djalin jem mos gabo mo me shku mas tina. Se be non, sa të bo, sa të bo nëse keq. Po ti si je të bo, po dika tjetër ato të këqijat janë. Hajt ti. Hajt ti se se din ka, ka burojnë e shka dalin. Puna natës o gazi ditës o bir. Vallai mua po më vjen shumë mirë me punu natën, vele tonë ditën për kam po shkoj ku dush, s'më sheh kërkush të punu. Si migjës, e ka thonë e ku është puna më në herë, kori jo. Mm. Që është edhe unë po kam qenë më bo si migjën. Oh, se di, unë po, po t'jap, si thujnë edhe një herë, po t'lutna, po t'lutna, mos më shko mo qat, qato punë të migjës me kry natën. Hiq me hiq nuk shkoj, a thash, lypi e s'ja shtri dorën kërkujna me shku natën e me punu e me, me hece me esi. Hiqu. A ne në marrë e këshyrë, se të më zotë gjumë, diçka se të Po, peshe vetin që një të, të marrë veti hiq. Pale ka je kona shka ke bon, po nejse, ani, ani. Unë pi sikletit të qova pak. E me kanë me folu në qitashti, që kë fjet? Po miq. Hajde mërë mo, shko pa nëve, shko pa. Që i mëre? Që i më lëdhë? Që kjo? Ik, ik, por se, e se po të qenë e kështë për këtë të. Po të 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 Ishe të të që. Që, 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 edhe, mos t'hangrën. Po jo, Jo, pa qenë me qashtu, po, po, ej, a e kryte punën, lete Po qenë. miq, Porët, po miq, se porët. A të ka po të fola shumë. hajde, Po okej. ka një miqës po. Hajde shimin, hajde. Po miq, miq, lal, lal. Fol. Lal, miq. Po po 4-5 euro ne. As një porës ma ke dhonë. Tani? A, pa, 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 da, ola, që, që, pa, ti mend vishte, o, te unë të të palu, të heq më sanini, pa, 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 kur t'jap, t'jap, trush, bile krynë e qenë me qëta pore. Po ne kam nonën e s'mund të miq, po vin porës. Hajde, pret ti se la, prera, ha, se sa ja kena një, ha, se kena më po, hajde me të mira, hajde. Valla, po më duket që. Me që të mashtru. Pasha zotin njeri lidhet edhe tu një por, a? Po, po, Që edhe që tu, merri edhe bëni këtë që ti. Apo një, shu që pasha zotin edhe të nga lidh, edhe kom thonë që kena me po sukses, a? Ore, që, ore, që, ej, që pi mirë, a? Ha? Që pi mirë. Kole, mos e ke veç biralote, e, që problem më Çka i të bo mëre këtë? Oj, Që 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 atë gjithë të bore, ku i mërë? Lena bera hasin atë për unë i farë puni që ashtu për shkak i A, dhe të ti, thonë po që merri që mëre, të punë- qëri punë të Që- tua që honë që to, Jo, e, jo, e si të bore, më unë për vete. Ti e vogël je me fol këto fjalë, hajt kështu punët e tua vallai Versu. e, kaloje, po shpeton, shpeton, shtini këtu, më shë vesh. Pasi shkova me po shu, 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 Oh, shu. shu, që që i banë.